Ekspertët hedhin ndyshime mbi efikasitetin e nismës së qeverisë për monitorimin e hapësirave publike nëpërmjet kamerave të sigurisë. Ervin Karamuça shprehet skeptik, duke thënë se vendimi i qeverisë nuk mund të ulë numrin e veprave penale, megjithatë thotë se mund të rritet zbulueshmëria e krimeve. Aktualisht ne kemi një ekzistencë shtuar të kamerave të bizneseve private, po kjo nuk është se do të ulë shumë numrin e veprave penale, por do të rrisë më shumë surveljancën, do të rrisë më shumë mbikëqyrjen, do të rrisë më shumë aksesin dhe sigurimin në kohë të provave filmike nga ana e policisë shtetit dhe organet e helizë betuse. Unë presë të ketë një rol të shtuar dhe aktive dhe komisionerin bodës dhe në personale në këtë rast, i cili duhet gjykoj në përmjet akteve konkrete të cilat edhe po vinë në zbatim në përmjet të tenderi, që a jemi për para një shkelje të mundshme për jo. Pra janë vetë autoritetet atë të duhet të shprehen dhe ku ka raste abuzive mund vendoset edhe gjopës si pas ligjit. Një tjetër problematik që ngrihet është dhe përdorimi kamerave të bizneseve. Karamuça thotë se për shkak të kërcënimeve, shumë pronari kanë drejtuar kamerat nga bizneset e tyre dhe jo nga hapsirat publike. Si pas ti, shteti duhet të marrë përsipër kostot financiare. Policia po zhvillon një veprimtari shumë të rëndësishme në zbatim, është pak e vanuar duhet thënë, në zbatim të ligjit për masat shtesë për sigurinë publike. A do ndihmoj kjo policinë? Do ndihmoj. Kush do ta paguajë? Shteti. Është iniciativë e shtetit, në bazë të ligjit nuk i takon subjekteve private, po i takon shtetit. Gjatë gjithë këtyre viteve bizneset kanë filluar të drejtojnë më shumë karmat rreth territorit të tyre se sa në ambiente publike, për shkak se ka pasur përplasje shumë të mëdha me autor të veprave, ka pasur hakmarrje në disa raste. Qeveria ka hapur tenderin me vlerë 100 milion lek për krijimin e hartës digjitale për hapësirat publike që mbulohen me kamera sigurie në të gjithë territorin. Nuk specifikohet nëse do të blien kamera të reja, apo do të përdoren ato ekzistuese. Në sistemin që do të krijohet, për çdo kamera të instaluar, do të ketë informacion të detajuar për vendodhjen dhe subjektin që e zotëron atë. Para 4 vitesh, ish-ministri Tahiri iniciojë këtë nismë ligjore, por për shkak të kundërshtimeve të shumta, projekt ligji u ndryshua.